Kemi pirë kafe disa herë. Cila është gjëja më e bukur, më dole emri tash prej mendjes, i zonis po. Arbresha. Arbresha, cila është gjëja më e bukur që ke bërë për arbreshën? Po, për ditë, për ditë jo, po... Për ditë klasike e së cilit. Zotin, jo, që të kalzoj. Çdo gjohën vetë gruja, abon me boqë të, abon me boqë të, unë i thonë bilje, sot i thash, vetë vendas. A vedin? Çdo gjohën vetë. I thash vet vendos, me qenë se i në epokën e vet vendosis, vet vendos, neq. A i këpëton mirë. Shtu që grus i bëj, mene që i bëj situata që e bëjnë mëni mirë, por ka dhe situata që se bëjnë mëni mirë. Por shamull, kur s'kam nëj mësimja me bonaj gjonaj, plan se shkoj dikon, planifikoj me shku dika e kështu me radhë. Gratë e kanë zemrimin të hunda, dhe shpërthejnë malet. Okej, kuptova. Neq, si e definon martesën?